Çmimet e karburanteve në Shqipëri pritet të rriten, mësohet se është mbledhur Bordi i Administrimit të karburanteve dhe ka përcaktuar çmime të reja, të cilat do të zyrtarizohen ditën e martë dhe do të jenë në fuqi deri ditën e enjte. Bazuar edhe në ecurinë e bursave ku çmimi i naftës ka pësuar rritje, karburantet pritet të shtrenjtohen edhe në vendin tonë. Mësohet paraprakisht nga operatorët e tregut se çmimi i naftës do të jetë 221 lek për litër, nga 203 lek që ishte deri më sot, dhe benzina 211 lek për liter, nga 206 lek që është aktualisht. Gjithsesi, vetëm të martën, kur do të bëhet zyrtarizimi i çmimeve, do të mësohet se sa realisht do të shiten karburantet. Një fuqi nafte pa përpunuar kushton sot 112 dollar, kundrejt javës së kaluar çmimi është rritur me 3%, vlera më ulët u shënua ditën e enjte, ku nafta ka pi çmimin 98 dollar fuqia, i njëti nivel që ka qenë për para nisjes së luftës Rusi-Ukrainë. Rritja e menjëhershme e çmimit të naftës me 3% në nisje të kësaj jave ngre shqetësimin për mungesën e rezervave dhe rritjen që do të reflektohet në çmimin e energjisë elektrike. Mediat ndërkombëtare njoftojnë se, ndërkohë që konflikti avancon, prodhuesit e naftës do ta kenë gjithmonë më të vështirë të sigurojnë furnizimin me naftë. Ndërkohë, sipas Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë, 3 milion fuqi nafte në ditë nga Rusia, por dhe produkte të tjera do të mungojnë në treg gjatë muajit prill.